Vendimi i gjykatës së Romës, e cila ja kaloi çështjen e emigrantëve gjykatës evropiane të drejtësisë, ka bushatisur qendrat pritëse në Shëngjin dhe në gjatër të Lezhës. Prej ditës së hënë janë larguar edhe një pjesë e personelit italian që shërbeni në këto dy struktura, ndërsa pjesa e sigurisë vion të qëndroi. Nga një vëzhgim i bërë këtë fundjavë, vëmendja më e madhe është përqendruar te kampi i Gjadrit, ndërsa qendra pritëse e Shëngjinit është thuajse e mbyllur dhe ka shumë pak lëvizje, krahas karabinierëve italian të cilët qëndrojnë në hyrje të kampit të Gjadrit për gjatë 24 orëve, dhe policia shqiptare vjen të kryejë misionin e saj për të ruajtur ambientet përrreth strukturës. Efektivët qëndrojnë me turne për gjatë 24 orëve, ku në koordinim me palen italiane koordinojnë veprimet e tyre. Ndërkohë, pavarësisht vendimit të gjykatës, e cila aktualisht ka stopuar marrëveshjen mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët, në kampin e Gjadrit vjohet me punime të cilat nuk kanë përfunduar plotësisht. Grupi i dytë prej 7 emigrantësh, të cilët mbërriten me anijen libra mëngjesin e së premtes të javës që lan pas në Shëngjin dhe u vendosën në kampin e Gjadrit, u kthyen brenda 2 ditësh në Itali, në zbatim të vendimit të gjykatës së Romës. Ndërkohë, janë mbi 10 persona pjesë e personelit, të cilët janë larguar gjatë kësaj jave, pasi përsa kohë qendrat janë bosh, qëndrimi i tyre ishte i panevojshëm. Në këtë mënyrë, qendrat pritëse të emigrantëve në Shëngjin dhe Gjadër kanë ngelur sërish bosh, dhe funksionimi ose jo i marrëveshjes tashmë varet nga vendimi që do të jap gjykata evropiane e drejtësisë.